Po, prandaj, krija... E sa minuta ke bërë? 8 minuta dhe 40 sekunda. Hajde. Se i ke rreth gati, do bësh tani edhe... Edhe 7 minuta. Jo, 17, po. Qysh? Jo, 12, pipi. Po, jo. 9-11, po. Se dhe 20. Po, u bënd të parë. Në turi peshk. Sa ku jeti. A diti që unë po mos isha njëri, do isha një peshk. Po mos isha një peshk, do isha një milingon, po mos isha një milingon, do isha një thri me buke. Do isha një risi. Atër pëse flet? Ku e di që të më marrë që përgjigje? Peshku jeton gjithmonë. Unë do i peshku tim, Nemo, që unë jam. Do jetoj... Këto janë pasojat kur zhjohesh nga gjumi. Kur flet gjumë pas dite, njerëz. Gjumë pas dite nuk duhet flini kur, se flak ku i keni pasojat. Tali unë po mendoj që do isha një peshk. Edhe unë po të isha një peshk, dhe isha peshk shumë i shkathët, askush kur nuk do më kapte. Po të isha një miligon, gjithmonë të gjeja një vend që kur mësë shifa njerëz gjigantë si puna jote, edhe po të isha një thrime buke, jo gjithmonë nuk i mbaron një thrime të bukës në fund fare. Edhe gjithmonë do... Gjigona të zagonisht, dalit të reqeri. Pse si a bën një striptiz, a i plisë e ke trupi për striptiz. Ta bën një striptiz. Jo, më që a striptiz, jo shpeti visë për vërti li visë për. Se, a din sa bukur do kë? Bohe se bëja ti më burë. Po jo, unë e kam barë, se po s'kisha barë këtë ja kështë nabohë. Unë di, ja kështë nabohë. E din ti, e din ti, a qa jeti, dreqish. Unë, mashkulli nuk kërcen, nuk kërcen striptizën. Nuk kërcen jetë, vetëm femra kërcen. Vetëm femra kërcen, është mashkulli jo, së shturb. Mashkulli është burë. Po striptizi edhe ti. Striptizi, oj... Po shë, oj roni kjo... Ky e ka trupin për striptizë, që ta po thëmë. E ka trupin, po... Që do trupin ti? A ditë sa bukur ishte e dalë skena, besëm. Do më dhëmë dhe përgjim se, a dhe po më hajë. Këtë do më dali. Shpesoj dhe uroj që... Ha, aty ki kjerika. Pra ndaj mu edhe gocave i kishin përqyrë jashtë igli ku t'kishë bënë striptiz bukur. Një femër që është femër, nëse s'pe putë gjitha? Po, femëra bën po... Ose unë pak të pak kategorinë time, nuk i dua meshkuj që kërcen striptizën. Po pëse qatë këtë që të bëjnë meshkuj striptizën? Jo, jetë, jo, femëra kërcen, femëra është më seksi, femëra është më... Po, dhe gocës si pëlqen, gjon, o ti, o kri, po dhe gocës... Po dhe goca ku t'ja bën meshki ma të striptizmin, qëto i pëlqev. Po jetë. Goca është ti dhe gjëmë, mëse për të këtë. Femra është femër. Po, bro. Femra është me ëmbël. Po, është me ëmbël. Femra është më interesante. Me brisht. Po. Femra është me bukur se bashku. Po, nuk po thamë se dhe ti del bukur, aja, s'diskutohet. Se jetë, këm pa une. Ti dhe shi, qëse të përës tuk, të pëse se bo veti jo për e dhe? Po unë s'kam tru, po nuk e kam ba... Po s'ka lidje, qëko më shumë? Jo, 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 shpirt, buri që është burë nuk bën striptizëm. Buri që është burë nuk bën striptizëm. Po ty më të banë se jo mua. As femër që ka në krau se në shpi nuk do që ta shofi duke bërë striptizëm. Ke vënd striptizmi që ti të paguash leke dhe shkoj shef. Këtu në këtë shpi striptizëm nuk ka. Oke. Falem derit. Hajde pak. Buri që...